Situata krijuar nga COVID-19 vazhdon të ndikojë si në numrin e udhëtarëve ashtu edhe në sasinë e mallrave që përpunohen në portin e Durrësit. Statistikat zyrtare nga autoriteti portual bëjnë me dije se gjatë muajit nëntor, tragjetet kanë transportuar 80.442 tonë mallra ose 2% më shumë se sa nëntorin e një viti më parë. Megjithëse kanë kryer vetëm 71 lundrime vajtjardhje ndaj 78 të tilla gjatë një viti më parë, tragjetet e linjave Durrës-Bari, Ancona dhe Anasjeltas në muajin që lan pas kanë transportuar 6.794 kamion dhe trailer me mallra, thuajse i njëjti numër me ato të transportuara në nëntorin e vitit 2019. Ndërsa për sa I përket numrit të udhëtarëve me tragjet, ai vazhdon të jetë I ulët për shkak të kufizimeve të ndërmarra nga vendet fqinje si pasojë e pandemisë